mos e besoni podeshët, por ky mashkull VIP ka refuzuar të puthë me Gipojani në buz. Ermal Mamaqi dhe Ana Lika, të ftuar sot tek emisioni Rudinës, kanë treguar më shumë detaje për serialin Hot. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ermal Mamaqi tregoi se vajzat nuk janë shmangur skenave intime që do të ketë në këtë serial, por njëri prej djemve po, Erblini nuk pranonte që të puthte në buzë me Gipojanin, është shprehur ai. Vazhdon akoma i mentalitetit që janë gocat ato që i shmanget këtyre skenave apo dhe çunat. Jo, ka dhe çuna. Kemi pasur një problem shumë të madh me Erblinin, nuk pranonte në kurse si të puthte me Gipojanin në botë. Unë këtu nuk kam qënë dhe nuk e di, por Erblini që ka një budalaj madhë dhe qesh Ana Lika. Një nga skena që kemi qeshur shumë është ajo kur unë futem padashi dhe gjetë të zhveshur, pra me të brëndshme Megin dhe ajo sikur afrohet me të gjithë momentin e filmit, në skena ne nxitojmë shpejt e shpejt. Atë ditë ishte ajo skena që kishte Megi, kështu asnjëri nuk nxitonte. Çdo gjë nga dal, donim të gjithë të hynim tek dhoma e grimit, që ishte një me një. Ishin ulur të gjithë tek ekrani, tek monitori, po shikonin dhe ja kaluam shumë mirë atë ditë, është shprehur producenti Ermal Mamaqi për filmin që do të zhvillohet të çdo fundjavë në televizionin Klan.